Sot në mbrëmje në orën 18 në Pallatin e Sportit Asnarusi në kryeqytet do të zhvillohet finalja e tretë e play-offit në voleybol për femra mes Barletit Volley dhe Tiranës. Skuadra universitare u dhe 2-0 serinë e takimeve finale dhe është një sukses larg titullit kampion. Ndeshjet e deri tanishme kanë dhuruar spektakël e emocion, ashtu sikur se pritet të jetë edhe dueli i sotëm. Për Bardhë dhe Blut ky është shansi i fundit për të shpresuar për titull, ndërsa Barleti ka shansi ta mbyllë që sot llogaritë dhe të festojë titullin. Në ndeshjen e parë zhvilluar në Aslan Rusi, Barleti ka dominuar takimin duke fituar 3-1 me sete, ndërsa ndeshja e dytë ka dhuruar më shumë rivalitet e spektakël, duke e çuar me 5 sete, por sërish skuadra e Gurabardhit është treguar më saktë në setet e fundit dhe arriti të dalë me fitore nga salla sportive e Bardhë dhe Bluve. Në rast se Tirana fiton sot, atëherë do të zhvillohen edhe dy finalet e tjera. Në rast të kundërt, titulli do të shkojë sërish për Barletin. Për të gjithë shikuesit e voleybollit, Telesport do ta transmetojë live ndeshjen Barleti Volley Tirana.